Ilu më vajza! Ishte një kurth i organizuar nga Orioni. Riveni kishte të drejtë për të. A i na soli këtu që të na shkatronte. Përse e bëri një gjë të tillë? Unë mendova se Orioni kishte nevojë për ndihmën tonë. Oh, bimët! Ato e kanë humbur prap forcën. Ne nuk mund t'i lëmë kështu. Nuk do të mbijetojnë. Stella, magjia diellore udha jetë më parë. Nëse do të përdorim fuqin kozmike, mund ta bëjmë magjinë e stelës edhe më të fortë. Ndoshta aq të fortë sa t'i mbajmë të shëndetshme derisa të ndezim yllin e tyre. Ide shumë e mirë. Fuqia kozmike! Supernova! Dhe tani, le të gjejmë Orionin. Ai ka shumë gjëra për të na shpjeguar. Mos u shqetësoni, Bim. Do të kthehemi sa më shpejt të mundemi.